Gjyshe Angelina Mbambesë në saj Luna Marie pasi Kiara dhe Luizi ja besuan për disa orë. Të jesh gjyshe pa diskutim nuk është shumë e thjesht, është një mision shumë i bukur për të edukuar brezat të rinj, për të mësuar dhe për të dashuruar ata engjëj të vegjël. Pa diskutim që nëna e Luizelli që erdi enkas nga Amerika për mbesën e saj Luna Marie duket se po e shfrytëzon në maksimum të momentin mjaft të këndshëm, sepse siç dihet tashmë ditët e para të lindjes janë mjaft të vështira për çdo femër e cila ka kohë dhe nevojë për të rikuperuar plotësisht. Luizelli ka menduar për bashkëshorten e tij duke nxjerrë atë disa orë jashtë shtëpisë duke u shqetësuar dhe duke kaluar atë momentin e postpartum sa më mirë. Ndërkohë që mbështetja më e madhe pa diskutim ka qenë gjyshe Angelina, e cila ka qenë pranë tyre dhe jo vetëm kaq, por ka mbajtur mbesën në shtëpi, duke u kujdesur në mënyrën më të mirë të mundshme.